Në fillim të viteve 2000, gjimnazi Mehmet Akif ishte I preferuar për ata që kishin mundësira për fëmijët e tyre. Elita. Kishin mundësi elita bën. Ata që kishin mundësira ekonomike apo. Ata që kishin mundësira që donin shkollim të mirë, që kishin një hezitim për gjimnazet, me vend ose pa vend, është tjetër gjë, dhe I regjistronin në gjimnazin Mehmet Akif, çka ka qenë. Por në tërësi nuk kemi pasur asnjë problem dhe arsimor jo e jo, ligjor jo e jo, po dhe kështu ndërtim, domethënë nga pikpamja logjistiko, infrastrukturore, higjieno-sanitare, gjithashtu jo. Jo. Gjithashtu jo. Kështu që është Financuesit kanë ndryshuar në djenin tuaj ndër vite, si të Turgut Ozalit edhe të Mehmet Akifit? Strukturën profesore nuk e kam ndjekur, po supozoj që është ajo që ka qenë. Dhe këtu di ato janë shkolla që dyshohen se janë afër lëvizjes Gülen, me cilën qeveria e Zotit Erdogan është në konflikt në luftë hapur që nga grushi shtetit I para 7 viteve. Pa. Dhe aju është një problem I brendshëm turk, ne mund të flasim njëherë tjetër çfarë mendojmë për të. Për fat keq, sidomos që atëherë Turqia ka rëshitur drejt një erozioni të demokracisë, jo vetëm për sa I përket Gülenit, por edhe për sa I përket kundërshtarëve politik në partitë parlamentare. Pastaj figurat publike, të cilat dënohen në paprova. Gjykata Europiane e Drejtave të Njerëzit merr vendim për t'i liruar ata, për t'i kërkuar Turqisë t'i lirojë, Turqia refuzon. Pra ka një zhvillim shumë negativ. Dhe këtë model Edi Rama po përpiqet aq sa mundet ta adoptojë këtu. Dhe s'mjafton kjo, por importon një konflikt brenda Shqipërisë, një konflikt që nuk përket Shqipërisë. Dhe është një konflikt midis autoriteteve në pushtet, domethënë midis pushtetarëve aktual dhe një lëvizje fetare në Turqi që është pranishme në forma ndryshme edhe jashtë Turqisë. Pra, ju po thoni që nuk është një çështje ligjore kjo, është çështje politike, se për shembull shoqëria Turgut Ozal prej 3 vitesh në djenin time financohet nga holandezët, jo më nga është çështje politike. Ajo ato vet financohet nga tarifat e shkollimit. Pronësia është fondacioni është I regjistruar në vendet e ulta, në Holland, në Sadion, dhe kaq është e gjitha, nuk ka asnjë gjë antiligjore që do të shërbente si shkak, apo edhe për sebeb, për qeverinë. Thjesht kanë gjetur kushte higjieno-sanitare, kanë gjetur një nga ato inspektorët e përthyshëm, një lloj si ata që thanë që teatri kombëtar është gati për të shëmbur, 6 muaj përpara kishën thënë është godin solide, nuk e gjen gjë, edhe nga tërmeti nuk e gjeti gjë. Të njëjtë kategori inspektorësh të përthyshëm mund të ketë gjetë Ministria e Arsimit, që kanë firmosur, sa kanë parë raportin, po imagjinoj që është kollajt këtë ndodhur kështu. Që kanë thënë që ka një banjë jashtë standardit, edhe kanë shkuar e kanë mbyllur shkollën, kanë shkuar e kanë mbyllur kopshin e fëmijëve e kështu me radhë. Dhe kjo është, po I kthehem çështje sociale, se ajo më motivon më shumë si prind, si ish ministër arsimi, natyrisht që është dimensioni diplomatik, se Edi Rama mbrojë, thotë, ne jemi vend me, ne jemi shtet I respektuar në botë. Pse se kemi kryesuar OSBE-n para 3 vjetësh, dhe jemi antar në Këshillin e Sigurimit. Natyrisht që këto kanë ndodhur. Natyrisht që ambasadori ynë që ka 30 vjet në shërbim diplomatik bën një figurë shumë pozitive në Këshillin e Sigurimit në mbledhje, sidomos tani që trajtohen krizat aktuale. Po ashtu edhe kryesimi I OSBE-s është një gjë pozitive pavarësisht se standardet e OSBE-s për sa I përket zgjedhjeve dhe lirisë mediave Edi Rama nuk I zbaton. Megjithatë, kryesimi I OSBE-s është një sfidë në vetë. Por çfarë mund mendojnë ata që thonë Samir Shqipëria bën këtë, bëri këtë punë, bëri dhe atë? Kur shteti shqiptar, kur qeveria shqiptare, me presion nga Anadoli, shkel ligjet e veta, trash, dhe mbyll shkolla, duke I shkaktuar jo qytetarëve të Turqisë apo të Portugalisë, po qytetarëve të Shqipërisë, qytetarëve vetë, familjeve dhe fëmijëve, në radhë parë fëmijëve dhe nxënësve, trauma të tilla. Në fakt kryeministri Rama nuk mendoj që ka dikë që mund të respektojë qeverinë shqiptare kur e sheh që sillet kështu. Kryeministri Rama, kur ka folur për çështjen e shkollës me Mehmet Akif, ka deklaruar se kjo shkollë ka shitur godinën e re dhe ka hapur aktivitetin në një godin tjetër për të cilën nuk është pajisur me lejen për katse. Pra, thot, heqja e licencës së këtij institucioni nuk ka, thot, asnjë qëllim tjetër për cilin mund të aludohet, përveç se nuk ka zbatuar ligjet shqiptare. Si rrjedhoi, i hiqet kjo licencë. Detajet juridike
do ishte mirë ti shpjegonte një përfaqësues të tyre. Por me që Rama, Edi Rama ka thënë këtë gjë, un po them çfarë diun tjetër. Godinën e hershme të gimnazit që është sheshi Ataturk për Irani quhet sheshi Ataturk apo 21 dhjetori siç e njohim nga përpara, e ka lëshuar fondacioni sepse i mbaroi kontrata. Dhe ka marrë një godinë tjetër, shumë të madhe, të mirë, të re, të pastër, të bukur, për cilën ministeria në mënyrë çuditshme thonë se refuzon të japi, refuzon të regjistrojë adresën. Dhe këtë e quan paligjshme, dhe këtë e quan shkak për mbylljen e shkollës. A më ndiqni apo jo akrobacitë të absurditetit? Spiralin gjithës të absurditetit. E kuptoj. Në fakt po, kjo është pohuar edhe nga drejtuesit e shkollës, se kanë aplikuar vazhdimisht në ministri dhe nuk kanë marrë. Po pra, e kanë lënë një godinë, e kanë lënë brenda rregullave. Në fakt atë e ka marrë përsëri Fondacioni Erdoganit. Nëpërmjet një shqiptari nga Vlora që shërben si sekser në mes.